Përshëndetje. Përshëndetje. Si quheni? Unë quhem Ergim Selmanaj. Dhe nga vini? Vim nga qyteti Pes. Çfarë keni përgatitur për sot? Kam përgatitur një këngë e cila është për jetën. Okej, okay, skena për ti. Faleminderit. Jetëm ka dënu me shtet, jetë poshtë shumë ngrot. Me jetu jo se kom let, diku shqip, diku shbërtet. E tjetëri tja bëjret, kod dhe cena rrën mi shbri. Qka jetove 20 vjet, sa që ketë shumë i kom pun. Po vesh po bojna mua bet, kur jen drejt, ti me jetën të na zotit i ti jet. E ti shok ma je kusurin që jatë mi veshtin i njep. Koha me plok pashërushe, mun ka shti mu bo pohet. Shumë mirë, po që vendimi është juaj. Në fakt kënga është më mirë, por do të dëshiroja shumë ta dëgjoja pak live. Po, patjetër. Po. Mergim këndon live ti. A do James Bashon? Po. Okej. Okay. O të takoni më shoko, a son të ta djegim. O son të ta djegim. Vez do djetë, jetëm ka dënu më shtet, jetë të pushtë shumë ngrot, me jetu jo se kon let, dikush qit, dikush bërtet, e tjetëri tjep gajret, ka plët sa në ranë mi shprej, qka jetova 20 vjet. Lola, për i pyetje, ku e merë inspirimin me kënu? Për zemrë, më thonë, gufan zemrë, bubu. Zemrën tënde, ke pyndo njëherë më zgërkohë ndo një talent tjetër jo me këngën? S'ma mërmeje që talent tjetër që... Dhe me thonë tje ke adhuron këta? Vetëm muzikën. Në momenti që adhuron, duhet edhe të ushtrojë shumë, sepse nuk e fare lidhje me këngën, vje shumë keqë. Ga... No, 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 no... Unke jo. Po, mirë stadi? Në dhe, sa mojta me vritë, i mungonën bosqesh, ja, me qenë se kolega e pyti se e ka vullneti, vullneti po egzistaj ka. Por bosqeshja dhe unë të nkoni isha i mërzitun gjitha të vargje që i furi kë. Por unë i dëshëroj shumë suksesi këtina, të kërkën talentin e tina. Po, nërsa nga nga tjetër kemi Blinar. Mërgim, sa përket muzikës, qosh më rëndësi që në ritma ka pëshmirë, e ki një farë lojë talenti, po duhet ushtrim hale. Dallim jo shumë i madhë mes kongës kur e kënuve live edhe kongë kompozuane me thonë, për mu e ki një jo sukcese talenti tjera. Kur jemi mërgjim të këngëm, sa të shëron këngën ti? Dhe shëroj me më thonë që shumë. Me tekste që ti bërë? Më më thonë që më këngën e dhe shëroj shumë. Tekste në bëve, sigurisht. Po. Me ekip ta, me kom ekip ta. Faleminderit shumë që ishe pjesë të të shumë. Faleminderit.